Rruga e ndjekur nga Gjermania për të krijuar mundësitë për punësim të sigurt dhe ligjor në këtë vend është shoqëruar me uljen e numrit të personave që kërkojnë azil. Në aktivitetin e organizuar me infermierë që synojnë të punësohen në Gjermani Ambasadori Gjerman në Shqipëri Helmut Hoffman theksoj se me antë kësaj mënyre ligjore punësimi, synohet është manget fluksi atyre që kërkojnë azil. Si pas ti, kjo është rruga vetë me dhe e sigur për të punësuar në Gjermani. A i vuj në duke faktin se vendi i ti ka letësuar procedurat për punësimin e qytetarve nga Balkani. Hoffman shpigoj se Gjermania ka letësuar aksesin në tregun e punës për persona që aplikoj në rrugë ligjore, që dëshmoj një hurit e gjuhus dhe që kanë diploma për katë se profesionale. Ambasador i shtoj më tej se kjo është një projekt një aftigjër që synon të frenoj situatën e emigracionit të palishëm në vëndin e ti. Nga në tjetër Ministri i Punës dhe Mjërqenje Sociale Blendi Klosi, qertësoj se ka ardhur koha të kushtohet vëmënd i arsimit vëmën profesional. Realisht, sot ju gjithë që jeni në këtë jeni njërës që që nga dita e kur të shkejnë në togën Gjermane, do kene dy fishe në rogës time. Ta shpëndë të shkolla tonë personale, mund të shkejnë njërës, që të kam disa mundësi më shumë. E para, të marë një profesion, të marë një zej. E dyta, të kene mundësi që të tjenë denjë shëgjëri. E treta të jenë gachëm që po ashtu të vazhdojnë në universitetin. E katra të jenë gachëm për tregun shqiptarë të punës, por dhe për tregun e të punës. Në bastë të këti projekti, 350 infermierë përfunduan me sukses fazën e parë, atë të marje së dëshmisë e, dëshmis e gjuhës dhe dëshmisë profesionale të nevojshme për të siguruar vendin e punës. Për këta infermierë njësë faza e dytë, aje e punësimi në Gjermani, të kësa hapen dyrët për 350 aplikuasit e tjerë që këtë fazë të parë do të aprofundojnë në didët në vijim.